Qytetarët që e kanë kaluar COVID-19, por e kanë kryer tamponi në laboratorot privat, të rezikojnë të mos pajisen me certifikat shërimi. Për të marë përgjigje në kohë më të shpejta, apo për të shmangur adhë të gjata në qendrat shëndetsore, shumë persona u janë drejtuar laboratorve të licensuar për të testuar. Sot atyre që u duhet certifikata e shërimit në pun, apo për të udhëtuar, si provë që e kanë kaluar infekcionin, nuk mund të marrin atë nga i Albania pasin nga ty, gjenerohen vetëm të dhënat e institucioneve shëndetësore publike. Të pyetur nga Ora News, mje këte familjes thonë se nuk i pranojnë testet e privatit për të shmangur që fardoloj abuzimit të mundshëm. Për puna po udhëtim, këta persona janë të detyruar të krye një test të ripëcërë të apo testin e shpejt antigenit. Mje këte pyetur nga Ora News, këshilojnë që personat që janë testuar në laboratorët privat të kryejnë edhe njëherë një test në qendrat shëndetësore dhe të lidhen me njëherë me mjeku në familjes për të mos humbur në këtë mënyrë të drejtën e marri së certifikatës së shërimit. Ky dokument është përfshirë në shërbimet që ofrohen në portalin i Albania prej filimit të janarit 2022 por kalimi i Covidit në mënyrë absurde shënohet vetëm për ata që kanë bërë testi në institucionet shtetërore edhe pse është vetë shteti që ka licensuar privatët. Ta shmë lindë pyetja, shteti nuk mund të mbaj në kontrol laboratorët privat, apo ka dyshime për manipulimin e të dhënave. Në të gjitha rastet, janë institucionet e shëndetsis që duhet të ushtrojnë kontrol, ose e së paku të informojnë qytetarët.